po të flasim për uh, artë dhe për kultura, ashtu si që bëjmë gjithë të djelë këtu në Euro Njëzë Weekend. Asë një më parë, mardhënja mes një dhe natyres nuk është bërë një qështje qëndrore, si në debatet shkendësore, ashtu edhe në ato estetiko-artistike në kryimin e artistve. Gjithë një e më shpesh në përputhje me ndjenjën e përkatsis e epokës aktuale të së mes bashkohores, artistët e mbështesin kërkimin e tyre artistik dhe filozofik konceptual në zbulimin e mardhënjes midis një dhe natyres. Një ndërthurje nocionesh e bot kuptimesh periut dhe natyres që ka ma gjepsur gjithmon antropologët, biologët, naturalistët dhe studiuesit e artit të interesuar për të kuptuar se për të kuptuar këtë lidhet që diqme për të lëpsore, cila shumë shpet këtë edhe në një konflikt me styre. Kjo është vetëm një hyrje për ekspozitën e artit bashkohor, Shqipëri Austri për cilën do të flasim sot, por për të mësuar më te për rreth kësa ekspozite të veçantë, uh, unë kam në studio kuratorin e staj, Zotin Olsen Gripshi. Falem që jeni në studio, Zotin Gripshi. Kalimderit për hapsiren dhe padushimi i kënesi e madhe për të ndarë bashkë sot në didjele. Uh, pikërisht ngjërat e bukura rreth artit, rreth kulturës ku ju u një hyrje fantastike, do të thoja, sepse uh, përshkruat në pak rreshta, në pak radh, ato çfarë vërtet është mbajtja e kësaj ekspozite, që në fakt ka ka nisur rrugtimin e saj gati një vit më parë dhe u konkretizua pak ditë, themi me datë 3 Mars në hollin e Muzeut Historik Kombëtar, është një ekspozitë e cila përkon me 110 vjetorin e marrëdhënieve diplomatike Shqipëri-Austri, është uh, një marrëdhënie s'ka shumë e rëndësishme për kombin tonë, pasi Austria e dim shumë mirë që ka qenë një ndër avokatët ka hershëm të Shqipëriz dhe të në arenë dhe vion e ndë sot të jetë përkra Shqipëriz në gjitha hapat e saj drejt integrimit, dhe ku ka më bukur dhe më mirë që kultura, arti pa morti përbashkoj edhe më te për këtë vënde duke bërbashkë djetë artistët më nëzë në mënyre të si përroke okay, qofshin ato austriak për dhe shqiptar, bashk në një aureol do të thoja unë të kulturës, se si kundër pikërisht kjo hol në Muzeu Nisë Teori Mardënja e njëriut me natyrën uh, gjithmon ka shërbyer si, po theme si frëmzim, ose si, si mjet i, i shumë artistëve, por se cili e ka parë në këndvështimet të ndyshme për gjatë historisë artit botëror. Uh, Qëfar ka të veçanë kjo ekspozit në mardënjen se si eshe uh, natyra njëriu, njëriu natyrën? Uh, në ekspozitë janë djetë artistë, djetë artistë të cilët uh, përkojnë me teknikat të ndryshme, pasi ekspozitë është e përbërë nga instalacioni, nga fotografi artistike, nga piktura në bikana dhe nga përmbajtje të ndryshme, por e gjitha uh, i përbashkon pikërisht të qasja e njëri ju të sotëm, të së tashmes me natyren, se si uh, themi hapsirat me një duke u ngushtuar, nëse ne do të merrnim në, në analizë pikturën dhe veprën e Elisabeth Gishel, një ndër artistët pjesëmarrësit të kësaj ekspozite, e cila hulumton dhe kërkon rreth kësaj marrëdhënie kaq të ngushtë dhe kaq etike për njeriu në sotëm, sikundër është të themi natyra që rrethon, hapësira që ato rrethon për për më tepër duke e vendosur atë në një lloj vetvrasje sepse çdo ditë më tepër urbanistika Euh, arkitektura e, e, e stashmes, ngushton të temër, themi, këto hapsire dhe këto mardhënje ka që tike për njëri unë. Por, si kunder është dhe një tjetër artist po austriak, i cili është Gilbert uh, um, Kleisner, i cili në përmjet vërticizmi dhe mënyrës se si a i arrinë të shpërfaqin djetët e ti mbi kanavac, sigurisht që në të në një tjetë për mas të njëri u të sotëm, me energjin dhe pa dyshim për të kërkuar lirin e ti në një apsir që a i e mendon që është piktura. Por kemi dhe artistës shqiptarë, si kundrë është Admir Përvati, që në me gjuën e ti të artit abstrakt dhe me ato që fara vendosë mi kanavacë me forësën e trupit, pra një lojë gjuhe pamore që pa dushim evidenton energjin, e, evidenton pa dushim teknikën me cilën a i përdor, por edhe për më tepër përfërsila të imajin dhe mesajin e dur që njëri ju sotëm pa varsis shfardulloj konvencioni që e rëthonë, do duhet në jeti lirë ashtu si kunder dhe Emanuel kanë thotë në të drejtë në atyror në lindim të lirë dhe si të sitatil do duhet dhe të vdesim. Uh... Për pos pikturave që ju përmëndët, ka edhe uh, të tjera të artit konceptual, ka instalacione, uh, ndërko që ne, ju flisnit në pojndisht një mbisa prej tyre uh, në, në këto pamje. Uh, Pikërisht kjo është artisja për cilën unë fola pak pa. në sipër, Elisabeth Gishel, uh, që në fakt veprat e sa janë të ndërthura me qëndisjen, me qëndisjen bi, bi letër, një form tatuaj i skohës, i stashme saj dhe më se si ajo e përjeton këtë kohë. Këtu jemi përbal një artisi tjetër, austriak që është Christian Strassenger, i cili në fakt në originën e ti si profesion është një biolog dhe përkon pikërish me këtë gërshetimi me disë artit pa dhe pjesës së biologjis, duke kryurë këto instalacionet dhe këto skulpturat fantastike që janë organike, në fakt janë shumë të lidura me klimon, me kohën, me jetesën dhe me ato qëfar a i prek në spërdiqme në ti. Këtu kemi uh, uh, djalin e pash përvatit që është Admiri, Admir. i cili e, pak mësi për eshte lova që në përmjet gjusë të abstrakte, në formën e një loj kaosi gjyresh, por uh, nuk është gjithë tjetër se sa imajit i brëndshëm ishë përfaqur pikërishë mbi dhe për të kryuar atë lirin, themit të, të njëriu të sotëm. Ky është Dasit Miluka që ne shohim në në ekran, është një artist i cili karrierën e tij për 20 vite e kryen në në Belgjik, por ka një gjuhë tepër të, të veçantë pamore, gati në atë, themi në prak të një lloji naiviteti, të një naiviteti të një gjuhe pamore fëmijërore, por në fakt mesazhet janë shumë kuptiplota me të cilën ai përcjell nëpërmjet këtyre imazheve, sepse e thjeshton realitetin, e çon atë në një tjetër përmas pamore dhe padyshim që evidenton pikërisht që njerëzore nëpërmjet veprës së tij, sepse është qëndrore në gjitha ato që fara i realizon dhe kryon. Pse vendosët të vinit me një ekspozit me këtë tematik, kushtuar mardhënjes së riut me natyren dhe si, si lindi ose si erdhe dhe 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 në këtë ide përfundimtare? Duke parë dhe kremtarin e këtyre artisve të fëtuar, që u bëm pjes e thirjes për ekspozitën në cilën e ne jemi sot duke folur, që është ekspozita artin bashkohor midis Shqipëris dhe Austrisë, duke parë krimtarin e tyre, qasin e tyre, dhe pa dyshim mënyrën se si ato interpretonin bashkosi në cilën e jetojmë, bëm që të mbrinim në pikrish në këtë përmbajtje, ku në qëndër të vëmëndis të ishte qenje njërzore dhe raporti ti me natyren, sepse e përbashtet gjitha të tyre dhe e dhe të tyre dhjetë artizve, shtë pikrish qenje njërzore. Uh -huh. Uh -huh. Shqipëria përfajsojt me artist nga trevat shqiptare, nga, nga, nga Shqipëria. Ka edhe artist nga Kosova në këtë ekspozita, pa? Po, është shumë e vërtet. Kemi dy artist nga Kosova, njëri nga Prishtina dhe tjetërin nga Mitrovica. është Naim Spahiu, i cili dhe dhaj bashk me uh, kolegen e ti, uh, Adriana Marku Sedaj, kanë sjellë dhe pra shumë të, të realizuara, me mesaje shumë kumë të implota, sidomos uh, kur flasim për pjesën instalacionit Adrianës, e cila me gazetat ka kryuar një, një lëmsh shumë të madhë, uh, themi gati monumental, i cilin gjendet pikërish në, në qendrë të këti holi, ka ishtë madhë, uh, tëfton drejt vetës, tëfton drejt vetë për saj, për të komunikuar dhe pse jo një lloj riciklimi i i kohës, i stashme së saj, nëpërmjet gazetave, duke i kthyer ato nga një produkt i të lexuarit ndërduar në në të tashme, në një vepër artistike e cila kthehet në një vepër që i përket së ardhmes, kohës dhe kthehet në një lloj pasaporte për të. Por jo vetëm sepse ajo ka krijuar edhe një vepër tjetër shumë të madhe që është gati 10 metra, gjithmonë të, të punuar me me gazetë që është uh, pikërisht vepra që në shojmë pikërisht në, në këto moment, e varur pikërisht në këto uh, temi kolonë monumentale, që është gjurma e saj si artiste dhe mënyra se si ajo kryonë dhe percepton të, të vërtetën e saj. Mm -hmm. Si është pritur uh, nga, nga vizitorët e pare që kanë ardhur kjo eksplozitë? ju tha që është hapur në datën 3. Në këtë uh, rast sigurisht do të flasë si kuratori, jam të e i lundur dhe të e i knaqër, që në fakt së pare kemi mbritur për të realizuar një ekspozit të kësaj natyre, që është të e për për nga natyra dhe për nga shumësia gjua pamore, e... shumësia e gjuës pamore të artistëve dhe pjesmarës, sepse nuk është ka që letë për të bërbash të gjithë këto botë, këto, bot, këto shpirtra, të themi, artisti është një qëndje pak egoiste dhe kërkon sigur atë hapsire në vetë, dhe unë jam munduar që brënda një, një ekspozitet të kse natyre, të përbashkët, gjithkush kush për e tyre përfajsoj në të përfajsojnë në mënyrë më dignitozit të nëshme. Sa e vështirë ka qëmë për ju si kuratorë që ta, ta bëni, ta realizoni këtë gjë, që se cilit ti hepni, hepni apsirën e ti, por edhe që ti bëni bashkë këto uh, gjuhë të ndryshme uh, arti që ju i përmëndët. Se thesh... kemi piktur, kemi instalacion, kemi... Pa tjetër, uh... unë e thashtë dhe pak mësi që është një punë e cila ka një vit që, që piqet përgatitet, hapa sapi, duke par të gjitha krimtarin e artizve dhe duke vendosur ato qëfar ato i përfajson të më mirë në këta ekspozitë, sigurisht ka që në vështirë, por fundja kësh dhe profesionim, për cilë unë dhe kam së dyre për i videsh, kështu që nuk ka punë pas fida, si kundur dhe në rasin konkret të kësa ekspozite, por kur ti shikon një pjesmari ka që të gjërë, uh, kur ti shikon që artistët ndjen mirë, uh, kur ato komunikojmë në heshtje, ti me një shikim, unë besoj se së synimi është arritur dhe ekspozita e dëshmonë në smiri këtë gjë. Në ekspozit ka patur edhe përfajsuës artist nga Austria, apo qytetar, nga trupi diplomatik, përfajsuës diplomatik të Austrisë. Përgjësish Shqipria përmëndet në, në mediat nërkomtare si një vënd problematik. Dhe gjithmonë kur ka evenimentet tila artistike që Shqipria shpalos potencialin e se artistik, artistet e sajt mirë, të huajt në beten të befasuar nga ajo që ne kemi këtu dhe nuk e kemi shpalosur do të nër vite. A ndodhe kjo gjithë dhe me ekspozitën të uaj? Po, shumë e vërtet. A, a ishte një surpriz për të tjerët, për, për artistët austriak, apo për, për fajsuesit austriak kërë në ekspozit? E vërtet, një pjesë për e artistëve në faktët kanë ardu për herë të parë, dhe kjo ekspozitu për pretekst për të mëritur në Shqipëri dhe për të prekur të emi tokën shqiptare, absolutisht kanë betur shumë të, të befasuar nga energjia që ka Tirana, nga energjia që ka Shqipëria, dhe jo më kota të thënë sa mbritëm, perceptuam dhe ndjem këtë energji. Shiko, Shqipëri është, unë e kam thënë gjithmonë në këto daljet e mija, interviset e mija, që është një laborator jash zakonëshëm, sidomos për artin pa unë kam jetuar për i 12 vitesh jashtë, dhe zgjotat jetojë në Shqipëri, jo më kota, sepse par këtë energjin, par këtë dinamikat ditat ditës, nga më, pra, fenomenologia e imajit, e, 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 e të gjitha të të situatave që, që ndodhin, pra, pambaruar një ditë shka, për komë një diçka tjetër të re dhe kjo bën që të ketë një lloj energjie, një lloj lëvizje brenda gjithë shoqërisë shqiptare, por sidomos tek ato që janë për momentin artistë artit popor që nxiten nga këto nga këto fenomene dhe për t'i përkthyer pasaj më pas në në vepra artistike. Kështu kanë dorë edhe me artistët austriak, cilët e kanë perceptuar këtë gjë dhe janë ndjen shumë mirë në fakt, por kjo ekspozit sigurisht ka bërë jo vetëm atë rrugtimin artistik për të kurorzuar pikërish me datë 3 mars kur u dhe ishte përurimi i saj, por ka përcuar dhe një mesazh shumë të fortë në kulturën e këtyre austriakëve, të cilët këto pesë artistë janë bërë pesë ambasadorë të rinj të Shqipërisë në vendin e tyre. Pra do të kthehen në Austri me një mesazh shumë shumë të madh, me një ndjesi shumë të mirë që Shqipëria nuk është ajo që ne ndoshta kemi dëgjuar, kemi njohur, kemi perceptuar uh, ë ndër këto vite, por është krejt një natyr tjetër, krejt një realitet tjetër. Sigurisht ë uh, nuk ka kom dhe nuk ka shoqëri pa pa probleme, pa probleme pa... por uh, ne jemi pjesë e saj dhe kështu që uh, kjo ekspozit ka rritur dhe këtë qëllim. Në fakt uh, për t'u falendëruar është dhe organizatori që është Karl Bauer, është një një dashamirës, një përçues i jashtëzakonshëm i kësaj tradite të Austrisë, nëse ka ndodhë para gati një shindet sa vitesh, që Austria themi vendosi një veto, që Shqipëria të egziston si kom, Karl Bauer jeton në një epok tjetër, sigurisht, jeton në një shekull tjetër, por që mbartë pikërish këto vlera dhe vërtet është për të lërësuar që egzistuin ende intelektual të tilë që kërkojnë me dojë mos të kërjojnë urat e realitëse dhe ku ka më bukur se sa në përmjet artit pamor, pa morë, pa arteve në, në tërsi. Kjo ekspozit ju e shpjeguat që Shërbeu edhe për të kryuar, për ndryshuar për shtybenin Shqipëris, por kryoj edhe pes ambasador të Shqipëris në Austri. Sa të lidhur janë artistët shqiptar të artit bashkohor me, po themi, nuk do të përdo fjallën tregu, po me, po themi, me këti industrinë europiane të artit bashkohor, sa, sa të lehta, po sa të vështire kanë artistët shqiptar të depërtojnë përtej tej në, në tregun europian të artit? Shqipëria sigurisht është një vend i vogël dhe si aty është edhe një treg gjithashtu i vogël, por sa i përket nëse do donim ta ta përkufizonim apo ta vendosim në kllapa që të jetosh me art në Shqipëri. Por tashmë me kohën e digitalizimit, me teknologjin që ne kemi gjdo sekondë dërduar, mjafton të bësh një, një marketim të mirë vetës, mjafton të publikosh gjërat e duhra, të dish të, të shkruash ato pesë radhë dhe si gjdo dhe patushim që veprat tënde është me njëherë në, në ekranin e të gjitha tyre që ndoshta nuk jeton në Shqipëri, por jeton gjithë në për Evropa në, në përbot, për qenë artin tëndë dhe komunikimi është i drejtë për drejtë. Sigurisht që ka mënyrat të ndryshme të, të tregut, kemi uh, panajiret e arteve, kemi institucionet uh, artistike komtare të cilat promovojnë artin pa morë të artizve të ndryshëm, apo të një nivelli të caktuar të artizve, sepse, shiko... Jo është do artist mund të ekspozër në galeri kontara, apo në galeri të rëndësishme. Pa tjetër, është... sepse, shiko, dëshirë ando njerë nuk është gjithë mund të cilësi, mund të kënë dëshirë të bëm gjithkush, por do duhet dhe të njohë limitet e mija, të njohë aftësit e mija, sepse i bëjmë mirë vetës. Nuk është se duke shkuar më tutje dhe duke hedhur një hapë më të masë e sa vetja, do t'i bëjmë mirë. Jo, ndoshta mund të rezikoj që dhe të, të rëzohem, dhe ajarë që unë doshta kam gritur dhe në atë moment, aji imaj jimi që unë kam gritur dhe në atë moment, mund të, të fshijet në, në pak momente, në pak sekonda, sepse është zhjuarësi të dish, se sa të veprosh në mënyrë të gjerë, duke e ka për tërthorazi shumë gjëra, por në fakt nuk të përkasin. Pra dëshira nuk është gjithmonë cilësi. Sa, sa existon të të rinë dëshira për të marrë me artë bashkohor, nëse du të krason ta krasoni me vëndet pëshinja, për shumë për me greshin, që në, në greshin një në dy të rinja atje meret me diçka artistike, uh, o është i lidhur me botën e artit, por në Shqipëri sa e shikni, por në greshin me që e kemi afer, por në Shqipëri sa e shikni, po themi këtë dëshirën e të rinjve për të marrë me art, me qëfar dëlloj for me artit? Uh, unë nuk e njohë realisht realitetin uh, e Greqis në këtë aspekt të artit uh, pamor, sigurisht njohë uh, realitetin italian, ato spanyol, ku kam subjuar, Sigurisht që dhe në këto realitete që janë realitete të një Europë përëndimore, të një Europë të zhvilluar dhe gati-gati është themi a i djepi civilizimit kulturave. Ku flasim për Italinë, në gjithë të kënd, ku ti shkon, shikon ditë të gëdhëndur, shikon një muze, shikon, shikon një vebër arti, në, në, në dhe ku ka më bukur që të ndikohesh në të përdiqme në të ndë, pikrisht nga, nga një sens pozitiv dhe të bukurës. Por, padushim që edhe në Shqipëri arti i pamor është pjesë rëndësishme të rinjve, unë e vërre edhe në, në pjesën e studentve, e vërre në, në kolektemi, e vërre kudo që kërkojnë me atë sakrificën në tyre të madhe, të bësh artë, në ditët e sotme është deri diku një luks. Pra, edhe pra të qëfar ne thëmë pak mësipur, që jo gjithë kush mund të mëri në pikën kulmore të karrierës, ka i shpejt, ka i shlet, sepse të tila janë rethana, të tila të janë kushte, të cilat bëjnë që kalvari dhe sakrificat jetë e madhe, por dëshirë dhe kjo pasioni brënda gjithë kujtë që kërkon të meret më artin pa morë, e të shonë në një pikë të cilën themi pse jo, herë rezulton e sukseshme dhe herë jo, por fundja kjo është dhe realiteti. Uh, jo për mundët pak më parë që jeni këtyrë në Shqipëri, se Shqipëria të ofronë uh, ka shumë, po themi shumë energi, shumë zhvillime, është një jetë e vrullëshme që të jep mundësin edhe dhe të, të kryosh edhe të, të frymzohesh. Përpos kësaj pjese, përpos ideve dhe gjërave tjera që Shqipëria të jep, sa e vështirë është tjesh artist në Shqipëri? Sa kuptohen artistet, sa dëgjohen, sa respektohen, sa i kanë mundësit, sa, sa ndihmohen që të, të, të bashpunën me një tjetin, apo të hapi një ekspozit, apo... Shiko, shumë e rëndësishme tashmë në, në, në kohën që jetojmë të kemi një lojë ndërlidhje me, me një figur të rej që është kuratori. Kuratori është një figur sigurisht të rishtas edhe në, në skenën artit pa për te Shqipëris, por endë më rishtas në Shqipëri. Një artist nuk mund të bëj gjdo gjë, mund të bëj piktorin, mund të bëj skulptorin, të bëj kritikun, të bëj historianin, të bëj dhe kuratorin edhe e dhe e përsti është mirë që figura e kuratorit tashmë të përqafohet me me shumë cilëtësi nga ana e artistit. Unë thash domosi për që artistët janë pak egoistë dhe sigurisht janë pak më tepër nga gjitha profesionet e tjera, sepse të kërkojnë me çdo kusht që veprën e tyre ta mbrojnë me mish e me shpirt, por dhe kuratori është një ndër ato figura të reja që bën mirë veprës së një artisti i cili është i jashtëm, e shikon ato më ftohtë se sa vetë artisti veprën e tij kërkon që të nxjerrim më të mirën nga krimtaria e artistit në një kohë të caktuar, në një periudhë të caktuar, pasi sigurisht krimtaria e një artisti është organike dhe ajo është në zhvillim e sipër, në e ndikuar nga dinamika të ndryshme, nga nga kohë të ndryshme dhe si si atill, padyshim që nuk fillon dhe nuk mbaron brenda një viti. Por në një moment të caktuar që një artist kërkon të ekspozojë dhe të evidentohet të shpërfaqet nëpërmjet veprës së tij, Uh, unë e shikojmë të udhës dhe gati uh, të domozdoshme figurën një kuratori, pasi është i vetmi që arrin të shpërfaqë më të mirën, të kryoj një tekst kritik rrëdhë veprës, dhe teksti kritik është ajo uralitë se midis veprës dhe publikut, për të kuptuar publiku, sepse jo i gjithë publiku është pjesë artit pa morë, jo i gjithë publiku është piktor, jo i gjithë publiku është skulptor, e kështu me radhë. Dhe për të ngritur pikërisht tek masa, sepse artisti në fund të ditës do duhet arti të arri tek masa dhe të komunikoj qoftë në aspektin filozofik për atë të që fara i ka kërkuar të shprej në përmjet veprës ti, për pse jo dhe për ta thjeshtuar në atë prakticitetin e sëpërdishm për të shqitur veprën. Por nëse nuk kemi këtë lojnë dërlidhe dhe për ta kuptuar veprën, nuk kemi gjithmonë artist realist ku ka në qëndër të artit ti portretin, natyre e qetë pejzajin, cilat janë letësisht të kuptushme dhe të perseptushme nga masa por kemi dhe artistët cilët janë dhej diku pak më të ndërlikuar, që bënë pikrështë ato të ashtu qytërin artin bashkor, që në qëndër të, të artit atyre është koncepti, se sa imajja apo e bukra me dojë mos. Shru që në këtë rast, pa dushim që kuratori është pika kryqëtare e gjithë shkaj që në këtë proces ka që të ndërlikuar. Në shumë, po thëmë, në disa, jo në shumë, në disa uh, hapsira publike të tiranës, po edhe që Shqipëris janë vendosur disa instalacione artistike, që në fillim janë dukur si të qudichme, po tani janë bërë pjese e vëndit ku janë dhe vëndi nuk ka kuptim pa ato, për shumë reja apo instalacionet tira në Tiran, edhe në disa qytetet tira të Shqipëris. E shikni që ka një, po themi, ka një dëshirë të njerëzve për të pranuar më te për këtë loj arti në hapsirat e tyre publike dhe në hapsirat e tyre të përdiqme? Ka një ndushim të, të mentalitetit të shqiptarve? për pa, të pranuar më të e për këtë lojartë? Pa dyshim, pa dyshim. Tirana shiko me këto instalacione që ju përmondët, ka bërë një, një këthes themi, të konsiderushme rreth një metropoli e, që i përket kontinentit e Europian. E them këtë sepse e, të gjitha këto pika sporadike, këto instalacione, apo këto skulptura të parkut, në mënyrë sporadike të vendosura në për Tiran, por pse jo adhe në qytetet tjera, është një projekt shumë i bukur që më bëhet të faktë për rreth rutullimet në në disa pika të Shqipërisë që e çon në një stat tjetër imazhin e Shqipërisë, por dhe të peizazhit që është përreth përreth tyre dhe në këto kontekst nëse flasim për një ekspozit ku roli i kuratorit është vendimtar, në rastin konkret është roli i historianit të artit dhe mësimit të lëndës së historisë së artit në shkollat e sistemit parauniversitar pasi vetëm në këtë mënyrë, ne do të kemi një qasje uh, më të natyrshme, më të duhur dhe më të zgjuar të masës rreth dhe për sartit. Pra nuk do të ashoj më dhe në artit uh, si një ditë shka të pakuptimt, të vendosur aty nga dikush, por do të ashoj më si një vlerë e cila komunikon një mesaj dhe uh, kodifikon një periudhë. Fatkisisht, historia artit uh, u vendost në një farë momenti para disa vite është e detyrushme në, në gjimnazës shqiptare, ta shma është, por është një lëndë me zjedhje, me një kredit, dhe më thoni kush mund ta zjedhje një lëndë të tjilë, sepse nuk i duhet të skujt. Pra nësa jo nuk vendoset dhe të marja të pozitën e merituar, si burisht... Edhe, edhe, edhe kur ishte me detyrim, uh, shikohet si një gjë që është e detyruar dhe zakonisht gjërat që të detyruin ti mësosh, nuk i ke qef në atë moshë shiko, ajo mosh nuk ka qef të bëjë ndoshtë asë Pra, për më te për historinë artit, po edhe matematikën, edhe gjuën letërës i Shqipe, e kështu me radhë. Unë besoj se ka qaluar në mësimëdhënje, pra nuk mund të jepet një histori arti nga një mësusi matematikës të thishtë dhe vetëm për të përësuar orët, sepse historia artit uh, konvergon në tre shkenca. Në historinë, në historinë njërzimit, sepse po nuk që historinë njërzimit nuk ka si zitë ketë artë, sepse artin e bë njërzit. Konvergon me antropologjinë, dhe konvergon dhe me filozofin. Pra nëse, pra historia artit nuk është tjesht për të kuptuar një piktur dhe për të njohur bodicelin, apo për të njohur uh, salishiakun, apo për të njohur uh, nuk di, gurimadhin, apo për të njohur pikërisht të artistët cilët janë pjesë të kësa ekspozite. Historia artit është përkon me vit gjurëmën e njëriut, dhe si atil, do duhet të di shtaj apësht nga një profesionist. Edhe asaj në më, më njërën pasha. e duhur, dhe nëse ti nuk ke këtë, pra nuk ke pedagogjin e duhur, sigurisht që historia artit duket një gjë abstrakte, e pa nevojshme, dhe pse jo, të mbetet aty ku, ku ndoshta do duhet beste si Se pas nga... një, një konceptit të, të asaj moshe që ju përmëndët. Se në mori, mori rjezë tjetër biseda, nga ekspozita kaluam të, po shumë mirë që i diskutuam dhe sa gjëra, e kishëm më mundës. Jo, i që shumë krenësi në kuptimin që prekëm disa aspektet <laughs> po. të artit për pasi të gjitha janë pjesë e së tërës. Uh, Dere kur do të qëndroj e hapur ekspozita? Ekspozita do të qëndroj hapur në holin e qëndror të Muzeut Historikomtar dheri me datë 12 mars ftohen të, të gjithë ardashësit dhe jo vetëm ta vizitojnë një ekspozitë të kësaj natyre sepse jo vetëm do të shohin emrat më në zë të artit pamor shqiptar dhe aty austriak, por mbi të gjitha do të perceptojnë pikërisht ato që çfarë thash në krye herës në bashkëbisedimit ton të së dielës rreth kulturës, gjurmë njerëzore dhe raportin e njerëzit me natyrën. Dhe ku ka më bukur ta zbulosh atë nëpërmjet veprave artistike. Fremde e shumë që ishit në studio dhe në zbuluat diqka më tepër për këte ekspozit, por nuk me ndu që kemi zbuluar shumë, por vetëm kemi grishur kuriozitetin atyre që nga kanë diegur për ta vizituar. E vërtet, falim